Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Tema e cila gjithmonë ka klikime, gjithmonë ka debat deri në ofendime, deri në palës. Dhe gjithashtu tema e cila ka paqartësi për shkak të mungesës së ligjit për religjionin ka bërë që edhe ne të trajtojmë po sa në të religjionin me temën islami politik. Nuk e di a është kjo terminologji, apo këtë titull i këti emisioni adekuat, dhe a është islami politik ka i cili mund të jeti sukseshëm në Kosovë, apo vetëm është në nivel të debatit, do të shojmë dhe do të adaritojmë sante me mësafiret e zonës të debatit. Për mua ka qeni interesant një takim me zotin Naim Tërnava, miftijin e Kosovës sot, i cili ka qenë ndoshta më i gjati për një kohë gjatë që kam pasur me dikën. Dhe natyrisht kam pyetur shumë gjëra të cilat e kanë ose janë probleme të islamit në Kosovë. Sa janë reale, unë këto se çfarë është biseduar nuk mund asnjëherë ndoshta t'i bëj publike, por në një nga emisionet e ardhshme do ta ftoj vetë zotin Tërnava që të jetë pjesë e zonës e debatit për trajtuar temat që i kemi biseduar. Dhe, natyrisht, islami politik do tjetë edhe një kotë gjatë, temë e debateve publike. Për biseduar për këtë temë, Gzim Kelmendi, deputeti PD-s, është në anën e djathtime, Fuad Ramiqi, Levizja Bashkohu Lizba, Blerim Latifi, ligjerusi i filozofisë në Universitetin Prishtinës, dhe profesor dr. Nori Begjeti, historian. Atër, para se të hymë të tema islami politik, Zoti Ramiqi, një pyetje konkrete. Lizba, a është organizëm politik që për një moment mundohet që tiftoj shqiptarët e Kosovës të Maqedonisë, po jo vetëm shqiptarët e Kosovës të Maqedonisë, në regjistin për të luftuar në Siri? Lizba është e Kosovës dhe është në Kosovë dhe nuk e ka atë mision, e ka misionin ta kryjë në Kosovë dhe në mesin e shqiptarë. Pyetja konkrete nuk... Nuk e ka atë mision. Nuk e ka atë mision. Atëherë, po e këthemi konkretisht temën se islamit politik, Gzim Kelmendi, deputeti i Partisë Demokratike, ka pasur disa qëndrime, Partisë Drejtësisë, ka pasur disa qëndrime publike. Çka përfaqëson islamit politik për ju në Kosovë? Është term i shpikur, është term evropian për islamin i cili e ka pushtetin në disa vendet islamike dhe a ka gjasa që tjetë pjesë e një sistemi dhe në Kosovë, kur e dim që shteti është laik. Ju keni pasë qëndrime kogja, po themi kështu publike për këtë qështje. Faleminderit, fillimisht ju falenderoj për ftesën. Njeri që zëj rasin që në emrin tim personal dhe në emrin të subjektit partiz drejtësisë jam nën kryetari partiz, që prej ngushlimet më të thella për humbjen e pjestarit të Oleksit i cili ka ndodhë sot, dhe familjes ti, shtetit e ti dhe gjithë miqve të ndërkomtare Oleksit, kuori dhe gjithë për punën, nga se pa dyshim që ata po kontribuojnë në rrujtjen e paqes dhe stabilitetit në vendin tonë. Sa i përket temës së sonë të me, islami politik, ashtu dhe ju e përmendet, pa dyshim që jo vetëm që është term i shpikur, por edhe është term tendencios, i cili në kohë të fundit po qarkullon për kuluarët e ndryshme, e prandaj me përgjegjësi të plotë them se për të diskutuar konkretisht për islamin e Mirfield, po flas për vetveten time personale, ashtu edhe në bazë panelizës që i prezentuat në bazë profesionit, nuk jemi ne kompetent flasim për islamin, nga se në falë zotit sot Kosovë kemë djetarë, hoxalartë, të cilët janë më të thirur dhe profesionistë për këtë punë. Ne jemi pjesë të politikës dhe detyra janë është ne si politikë si jemi për balë islamit. Nga se islami nuk mund tjeti kufizuar, politika bon, sidos që të jetë, është fe, në vendin tonë, është sistemi jetës, pra ndajt kufizimet e tila dhe anatemimet e tila për balë islamit, jo vetëm që janë të shpikura, por janë të qëllimshme dhe tendencioze. Pra ndaj, këtu bjet një pikpytje madhe, për vendin tonë ku pojtojmë, ashtu si e përmendet, Kosova cila në kushtetutën e saj, është definuar konkretisht në nenin e tjetë si shtet laik, dhe neutral nda qështje të besime fetare. Pikërisht, këtu është dilema më e madhe, cila e kam gritur edhe në parlamentin e Kosovës, këtë dilemë,
nga se kushtetuta jon ka diskrepanca të mëdha mes gjuhës shqipe, pikrisht te kynen, dhe gjuhës serbokroate dhe gjuhës angleze, nga se në gjuhën shqipe kushtetuta e Kosovës definohet si shtet laik neutral ndaj çështjeve besime fetare, ndërsa në gjuhën serbokroate sekular na država, ndërsa në gjuhën angleze sekular state. Megjithatë, për njës mirë të juri, aspektit juridik, ekzistojnë dallime të mëdha mes çështjes laike apo shtetit laik dhe sekular. Prandaj, qysh këtu kemi dilema, qysh në start sa i përket definimit të shtetit të Kosovës, në kushtetutën, në anën tjetër, nuk do të kuptohet se një shtet laik është kundërfes. Shumë mirë është të ceku në nenin 8. Shteti laik neutral ndaj çështjeve të besimeve fetare. Ajo që ka përmendet paradoksi më i madh është se kemi vrejnë në shumë çështje politike, pikrisht në emër të laicitetit, sulmon drejtat dhe lufton drejtat e besimtarëve që gëzojnë popullit shumis në vendin e Kosovës. Prandaj, këtu është dilema më e madhe nga se në emër të laicizmit cënohen shkelet të laicizmit. Cënohen drejtat fundamentale të njerëzit, e cila është ajo, do të thotë, i vetmi rajon, i vetmi vend në rajon dhe i vetmi vend në Europë, Kosova vazhdon të jetë fal kësaj lufte të në emër të laicizmit që nxënësit e shkollës vajzat privohen nga mësimi obligativ. Mos të harojmë se neni 38 i Kushtetutës Republikës... A lëmë këtë temën e shamisë, se përsho që po do me hy të ajo pjesë, nuk deshta, që i mohot të drejtat për shkak të... Nuk deshta me hy, po deshta me ndërlidh pikrisht dilemën që ndonë me vendin tonë. Problemi të neshtë me laicitetin. E kam qartë, një pyetje konkrete. Qa përfaqëson filozofikisht, politikisht për ju personalisht, islami politik? Unë nuk... Mos të hymë në mos ta po themi koncentrojmë islamin politik në Kosovë, po të hymë të terminologjia, dëshifrimi saj. Para se më ndërpet, atë unë nuk e kisha dilemën të hyjë të çështja e mbulesës as pak, por problemi që se në emër të laicitetit po sulmon drejtat e njerëzit. Kjo është dilema më e madhe, nuk është problemi me islamin, problemi është me laicitetin, me laicizmin, ku në emër të laicizmit sulmon drejtat e njerëzit. Kjo është problemi. Këtu deshta mund dal. Dhe sa i përket me, se çka kuptoj unë prapë them, unë me përgatitjen time profesionale, që jam stomatolog specializim të kirurgjisë maksilofaciale, jam i mangët të japi shpjegime për islamin. Sonte na mungojnë njerëz të tillë profesionistë të japin shpjegime rreth islamit. Por rrugën të cilën unë jam pjesë e një partie konservatore, e cila është certifikuar me QCS, e cila vepron konform ligjeve dhe Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Dhe ju e dini shumë mirë, si në Kosovë, ashtu në rajon dhe në Bashkimin Evropian, gjitha partitë konservatore pjesë kryesore të programit të tyre kanë promovimin e vlerave kombëtare dhe fetare. Kjo ka të bëjë me rrugën të cilën unë kontriboj në vendin tim si pjesë e një subjekti konservator. Kjo është rruga të cilën unë. Faleminderit. Atëherë po kthejmë edhe një herë te ju, zoti Ramiqi, a ka islam politik në Kosovë? Dhe çfarë ju mendoni për islamin politik? Po ndeshta të them që bazat e filozofisë politike islame datojnë qysh nga koha e pejgamberit alayhiselam. Edhe ato bazohen në bazat i kanë 5 parimet e vete kanë 5 shtyllat kryesore. Po. Ajo është gjithësia, është barazia, është drejtësia, miratimi gjithë popullor dhe padyshim që është kompetenca që të përkrahet edhe të dëgjohet prisit e tyre të cilët e udhëheqin vendin ose shtetin. Edhe sot mund të themi lirisht se në Kosovë, pa marë parasysh se ka pas edhe zëra në media dhe në studiot e ndryshme që në Kosovë nuk do të ketë kur islam politik, me qenë se Kosovë është një shtetë qyshasht, qysasht, atëherë... Shtetë qyshasht që në kuptan? Është qyshasht edhe sasht që interpreton gjithë kush qysh donë, si donë edhe kur donë... Pa interpreton ma sonë dhe qka është për ju? Për mua ende është, ende nuk është shteti konsoliduar, është një krizë të thellë tranzicionit, me tendenca të shtrëmbimit edhe devijimit të gjitha vlerave që i ka pas deri më tani dhe në pikpyetje se si do të ndërtohet ky shtet në të ardhmen, pa u bazuar në ato fazat, në ato parimet që i ka çdo vend, çdo popull dhe çdo kom. Atëherë padyshim që sot në Kosovë ekziston islami politik sepse ekziston lëvizja e Islamit Bashkohu, e cila është subjekt politik edhe është e regjistruar që të bën pjesë në këtë garë politike për të reguluar një shoqëri sa më të mirë. Edhe për të reguluar si pas cilat parime? Absolut, na i përmenda ato parime cilat bazohet filozofia
politike islame. Mirë, me që e mohuan të drejten e dijes se profesor doktor Nuri Bezjetit historian, dhe unë besoj që është një prej njerëzve që e një islamin dhe religionin, atëherë, si e komentoni islamin në politikë dhe si komentoni kolegët? Ose po themi jo kolegë, për asy se këta janë deputet, por... Shumë e hofë mori bisedet të ndrejten dhe se prishtja këtë shqy u gjenda pak sa i pa përgatitur. Me gjitha të, titull e misionit më duket pak jo i qëlluar, islami nuk është i politizuar, për mua islami është një nga religionet më të fuqishme dhe më të përhapur në botë, ku shumice përpësisë shqiptare në Kosovë i takon këti religioni për yksarësie historike. Më i qëlluar dhe duke titull e misionit për mua, tendencat e politizimit të islamit dhe toja, se sa i politizuar. Kosova ka ndërtuar një shtet, është në shtet ndërtimit si për më mbirë të themi, ka një kushtetut e cila, me gjithë defektet që mund t'i ketë, ka reguluar çështjen e besimit dhe të fesë. Debati do të vazhdoje, është duke u zhvilluar, mund të vazhdoje me një tendencë shumë më të ashpër në të ardhmen, por unë ndiem mirë personalisht që Kosova ka rritur të bëjë një kushtetut me gjithë defektet që i ka dhe ka të precizuar lirinë e besimit. Në Kosovë, qytetarët nuk janë të privuar nga liria e besimit. Sicili bashkëfetar, sicila bashkëfetare ka organizimin e vet, ka udhëheqjen e saj, ka shtrirje horizontale dhe vertikale dhe nuk shon ndonjë tendencë të kufizimit të tyre. Tendenca që kolegu tha për ta që e spostoj bisedën të këtë qështja e shamijës dhe uzime administrative që kanë zirë mështitët saktuar dhe që cenojnë, për mua nuk janë krecenime, është për të folën më vonë në emision, është për të folën në pjesën tjetët të emisionit. Mirë. Shkurt është reguluar me kushtetut dhe përsa është të fuqi kjo kushtetut, ne duhet të bëjmë debatin brenda hapsirës që ofronë kushtetuta. Mirim, kam me që ma mëhuan të drejten që në një farë mënyre ta kem për temin islami politik, më thanë se nuk është të qëlluar. Vetëm në 3 mujtë e fundit kam lexu së paku 8 libra të cilat kanë bëjnë me islamin politik, terminologji që haset, mos i përmend autorët tash në shumë pika dhe përcaktojnë ku është via kuqe në mes të islamit si religion dhe islamit politik si koncept. Po, indëgjove të trebë. Konsideroj se me ndërtu një koncept të shkëputjes mes politikës dhe islamit, kjo shaja ma e qartë se aj që flet mbi këtë shkëputjen nuk ka lidhje, nuk e një asë islamin, asë politikën. Dhe ekzistojnë dy koncepte për islamin politikë. Pas koncepti tradicional dhe historik, dhe koncepti bashkohor për islamin politikë. Qarën kuptën islami politikë në konceptin tradicional? Në konceptin tradicional, islami edhe pushteti apo edhe politika janë të pashkëpërshme me njëri tjetërin. Si që ashtu ka fillu tradita e islami si religion i madhë monoteist. Që mundim e po vetëm nëse e analizujem figurën e profetit Muhammed. Profeti Muhammed ka qenë profet i armatosur. A i të njëtën ku ka qenë komandant ushtarak, ka qenë lider politik edhe lider shpirtëror. Dhe mund të tri këto pushtete, pushtetin e shpatës, pushtetin autoritetit politik edhe pushtetin shpirtëror i ka unifiku në personalitetin e ti. Si rezultati kësoj përvoje historike në basë cilës o kriju islami, islami kur nuk ka zhvillu në një doktrin qartë me ndamjen e pushtetit edhe të fesë. Që shëka të azonë krishtërimi. Krishti, për shambull, Bibel, tekstet e traditës biblike, në rafetë, u thëtë dhe shepujet vetë. Jepnit Cezarit, atë që është e Cezarit, dhe Zotit, atë që është e Zotit. Dhe më honë, autoriteti politik, lajk është indom nga autoriteti shpirtënor. Ma vonë, gjatë mesjetës, naturisht jenë bashku autoriteti i fesë, po, ajo dhe shka tjetë. Dhe islam, kurse është zhvillum dhe një doktrinë e qarë për ndomjën e këtë në dy sende? Pushtetit shpirtënor edhe pushtetit politik. To pastaj shumë edhe në perandërinë e madhët kalifatit arabë, kur kalifi, vetë fjolla kalif, dhe me honë pasu si profetit,
një të kohë kom pasus shpirtëror i profetit, një të kohë kom komandant ushtarak edhe lider politik. Ky koncepti tradicional islamit politik. Koncepti bashkohor islamit politik u referohet të gjithë atyre levizjeve, atyre organizatave, atyre partive, atyre shoqatave, të shpëndara se të gjithë ndej botës, të cilat lobojnë, ose angazhojnë në forma të ndryshme, qoftë politike, qoftë civile, qoftë kulturore, qoftë ekonomike, me qëllim që ta përfshin islamin me parimet e ti, me idet e ti, me konceptet e ti, brenda konflikteve dhe debateve që bëhen në politikë. Që është koncepti bashkohor. Procesi i përfshirjes së islamit në proceset e politikave publike që zhvillohen gjithandej botës. Megjithatë përpjekjet e para të ikjes nga ky islami politik i ka bë si ajo pjesa Cezarit i takon njëra kurse pjesa i takon Zotit e ka bë Turqia e Ataturkut. Megjithatë ka përpjekje që ta rikthejnë atë që dikur Ataturku fundi i perandorisë osmane, lindja e shtetit komb, shtetit modern turk. Një proces shumë i gjatë dhe heqë nga Kemal Ataturku, ka zhvillu që në doktrinën që tashnije si kemalizm. Kemalizmi është doktrinën ndami se shtetit nga religionin në kushtet e shyqnive islamike, në, apo në shyqnit ku dominan islami. Saj për këtë Kosovës, unë pajtoa me Zotin Ramizi se këtu ka islam politikë, edhe është në zhvillim e sipër. Unë në islam, i cili ka për synim që të përfshihet apo të futet në proceset e politikave publike, politikave shtetërore, politikave arsimore, kulturore e kështu me radhë. Mirë, atëherë ta bëjmë edhe një dëshifrim të asaj që e tha Zoti Gzim të laicizmit edhe sekularizmit. Për arsye se interpretimin që ajo bërë i dallojnë kogja vrash, dhe më thonë nuk... Ajo është një dallim shumë i vogël edhe i parënësishë. Ishë holuar kësa. Po, në manë. Jo, shumë i vrash. Sekularizmit. Për e të tash, një moment, tash pjegojmë pastaj me fjallën ti. Si sekularizmi, si laicizmi i referohen një procesi historik që ka ndohë në shëshnit përëndimore. Duke fillu prej shekullit të 16 tutje. Është procesi që e ndonë shëshnin edhe finë, që e ndonë politiken edhe religionin, shtetin dhe religionin, filozofin dhe teologjin, shkencën dhe bestytnite e ndryshme. Mirë po, në debatet e ndryshme që në zhvillu gjatë asaj kohë dhe zhvillu në dhe sëtë, janë përdorë dy koncepte për me përshu këtë proces të ndonëmi se shtetit nga feja. Në kontekstin francez është përdor termi laicitet. Laicet, që është term grek, e që me përkësim për i greqishtës i bjen diçka që është populore. Diçka që i takon popullit, e jo autoriteteve të lartë. Termi sekular, zakonisht ka hy në përdorim në vendet protestante. Dhe me përkësim për i latinishtës, sekulum dhe mund shekulare. Ajo që i takon kësoj kohë, kësoj epokë. Po të dy termat e në kuptojit njëtin fenomen. Në nëonë se vetme është që ndronë këtu se në traditën franceze, ku është i përdurën termi laicitet, është ma shumë e zhvilluar tendenca për me po religionin si një kërsnim për shëqnin moderne, për shkatë revolucionit francezë. Se themelet e kombit francez janë revolucionin francez dhe vitit 1789, i cili dhije se ka pas frim antifetare, antiklerikale, antimesjetare e kështu më rrallë. Po me gjithë në oncat aty këtu që vrejen, në sens është i njëti fenomen. Domja e shtetit nga feja. Mirë, falimderit të... Jo, me njëherë, do keni se cëri nga ju. Gzim, ju... Dhe është pikërisht në dalit tema ime në parafolësve debatit, si duket... Zoti Blerim. Po, pak e ngatrojt që ashtin e pushteteve kur kanë qenë konë e përandorë e islame dhe asoj krishtere, se tha islami nuk e ka nda pushtetin nga feja në konë islamit, është të vërtet.
Ndërsa tha krishterimi e ka ndajuar as krishterimi se ka vetëm pak nuk ndërpreva. Fillimisht, po nuk... moja mos mos vetëm pak. Shikon, fillim. Vetëm pak. Ekzistojnë. Dëgjoj, mos po jo nuk po dëgjoj se ti po shtrembron fjalë. Vetëm pak. Ekzistojnë. O joni qezimet. Ekzistojnë dy periudha të mëlloha në historinë e krishterimit. Po për shkak se po vlen me ta damentu atë manipulimin tonë. Vetëm pak. Se e ki keq. Çështjen e ndarjes pushtetit nga krishterimi e ka pru sistemi laik në shekullin 19 ku ka rënë ndikimi kishtar në Evropë. Po mirë. Ekziston krishterimi i hershëm. Vetëm hershëm të vëshëm një krishterim e kin, shekullin 19. Ose kini krishterim se krishterimi që 2000 vjet ekziston. Po mirë, as unë as sin natyrën me folas për krishterimin e Islamit. Po jam si, jam i sinë me filozofi, as folti për krishterimin e për Islamin. Po di çfarë filozofi. Po e di më çka është filozofia. E di çka është unë ka thënë filozofi. Jo skem thënë se ti më pas mas pari kulturë, moral, edukate, nuk e bën ato çka po fol. Mos fol ashtu, mos trego ti mu. Unë po tregoj se nuk ndërhyva lema ta përfundoj. E dyta, dallimi, a pse nuk din me bë koncepti lek sekular. Dallimet janë shumë të mëdha, që po po nuk e den. Edhe unë shumë sande nuk i di dhe nuk më vjet turp me thonë nuk e di. Kush nuk i di, po ta dha shpjegimin. Dallimi sekular dhe laik ose në shtetin laik, pushteti është i ndarë nga feja, nga institucionet fetare, po? Ndërsa në pushtetin sekular, po? Është ndarë feja nga shteti, po? Por bashkëpunojnë institucionet shtetërore dhe fetare. A peshë dallimin? Po? Po? Te sekularizmi bashkëpunojnë. Bashkëpunojnë për çështje të rancishme. Shtetit, çështje vitale. Po, në Francë ka drejt. Shtat, vetëm pak Franca. Institucionet fetare më mor pjesë në debat. Çfarë shteti Franca? Laik. Lutem. Franca është i vetmi shtet me turqin laikët e Evropës. Ti mos i merr modelet Francës dhe Turqinë, po ne po flas për sistemin evropian sekular, i cili dalon. Franca nuk është në Evropë, a? Unë po të flas në tërësi për 21 shtete, jo për një shtetin e 22 i vetëm që është. 21 shtetet bashkimit evropian janë sekularë në kushtetutë, përveç Francës. Unë nuk dallojnë ato. Ki dallime të mëdha konceptuale mes laicizmit dhe sekularizmit. Ndërsa te profesori nderuar kam respekt shumë të madh për to, baton fillimisht te gëzimi nuk e njohroi larg asoj as titullin as punën e profesorit, por prapë potencoj. Na nuk jem thirrur me fol për Islam, e potencove që është tema. Ku sistemi thirrur ne? Profesor, çdo respekt për punën. Ne ndoshta jemi hoxhallar me shalla, po ndoshta jemi jo, marrë me vitim ose. Jo, është çështë në punën e ulës. Hoxhall, çta hoxh me shalla, vetëm po tregoni se çta hoxh me shalla. I kemi sot 98% të territorit të Kosovës shkollum. Kan minimum një fakultet krym, po sfolsasin për titull shkencor të re. Nuk bën me një rrugë prisit fetar me shalla pa shalla, për shkak e para e dyta. Ju më thatë xhema dikun kushtetut të Kosovës ku nuk është e rregulluar me çështja mbulesës. Ne jemi 38 i kushtetutës Republikës Kosovës sot. Askush nuk guxon më privu nga manifestimi publik i bindje fetare. Tash, ku e merr drejtën ai ministër me nxirat uzim administrativ mi privu vajzat nga manifestimi publik i bindje fetare. Ja, po. E paske kushtetutën, neni 38, lexoj. Kush e? Ma fal, a ma tregon ti? Është më lart kushtetuta uzim administrativ. Ma fal vetë. Tutë, po flasim me argumente, jo me pëlqime për ballni fes. Drejtë që unë kisha me vete dhe paske marr më vjen mirë. Kjo është ajo që na bashkon. Xhema kushtetut, kush të lejoj mi largimi vajzave, xhema. Nderuar. Unë s'po flas, më xhema. Që të katrit ne bashkë me batonin, që është veshur me këmishën me kutinja, të paktën kemi dhënë një, më falin me kostumë, me gjaketën, të paktën për shkët kushtetut, kemi bërë një përpjekët vogël, kush ma shumë e kush ma pak. Kjo, nëse nuk e di, është e shenjtë. Kjo nuk është e pandryshushme, edhe kjo ndryshon. Po ndryshon me vullnet poplit, edhe kjo vullnet i poplit, në këtë shtetë vogël, që e pëndërtojmë, dhe unë si pedagog përpiqem të bëj punën, dhe unë parlament që përfaqësoni me siguri 10.000 votues, ndryshon vetëm nëse ngrihen gishtat për këtë. Për sa kohë të lutem, është një jashtë temës. Xhema, kushtetut, nenin i cili largon lejimin e vajzave nga shkolla. Ta për Xhema, unë nuk do të flas. Lejo, lejo. Xhema kushtetut, e ki e kom. A më bëre pyetje? Po, xhema. A donë elaborim për këtë? Nuk duhet elaborim xhenenin konkret, i cili lejon largimin e vajzave. Gjema neni kushtetut, unë nuk po flasim, me argumente po flasim, e ki e kom kushtetutin. Klote mos flasim këtu me dokra, a, e ki e kushtetut. A është simbol fetar, Gjema, është simbol fetar. Po nuk takon ty me fola, ajo zmo është simbol. Po kushtetut, vetëm pak, në studio, shiko, shiko këtu, shiko këtu. Jemi njërës politikës, edhe për tjetë për tjetë. Se tjetë që dy të rektu full, jo të takon asë të takon. Se më ndërprej, edhe mos ndërprej, për deri sot të gjoj. Nuk i atë rjatë, po jenë Prishtinë, a more vesh? A je, a more vesh? Nuk gudzën, po s'gudzën kërkujti me thonë nuk gudzën me fullë. A more vesh? Nuk jenë, nuk jenë të hranë këtu, po jenë Prishtinë. Pa që ti zdi me bëtë alimin me steronit dhe islamin, bre. Qyre i një ranë cajote, po zdi me rekla. Zdi në alimin me steronit. Ti, po do me të regu kush në kompetent tu e kush në. Na jena njës politikës dhe detyra jone. Lutëm, jo mi votu. Ato, vetë pak. Dhe po të regoj. Deputet e ndëruara, ka mundësi. Ma vërë një pyetje, lutëm.
Përderisa jemi njerëz politike, detyra jonë është të respektojmë gjitha drejtat fetare, gjitha feve. Nuk kemi drejt të parajgjykojmë as simbol as obligim fetar. Me leje të lutem vetë pak, më bëre një pyetje. A e vërtetë se me simbolik? Ju dhe unë që të di jemi të veshur allafranga, e vërën sa bukur. Përfaqësojmë një simbolik. Shumë rëndësishme ka dhe kjo në islam mund të interpretohet. Ju dhe unë që të di për fatin tonë të mirë para kamerës kemi marrë diçka shumë interesante dhe fundamentale mbi të cilën veprojmë dhe jemi pjesëtar të institucioneve që përfaqësojmë ashtu. Dhe më bëre një pyetje për dy nene që janë për liria e festë në kushtetutë, nëse nuk gabon, është e përfaqësuar në përmesin e 38 dhe 39. Dhe nenet për kaç është kështu. A të lexojmë 38-in, çka thotë? Po i dim të di. Po lexoj. Lexoj dhe unë po të interpretoj, e bën kështu. Hajde pra. Lexoj unë do bëj interpretimin. Po, edhe lexoj hap edhe ti. Neni 38 i ka 4 paragrafe. Dhe titullohet kështu: Liria e besimit, ndërgjegjes dhe fesë. Neni 38 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Paragrafi i parë thotë: Liria e besimit, ndërgjegjes dhe fesë është e garantuar. A tani për ti interpretim tani për këtë? Profesor, apo po ti lexove që ta dëgjoj popullt edhe më bëri pyetje interpreto. Unë po bëj interpretim se më drejtore para publikut. Mirë, interpreto, po do të na shpjegoj pra. Interpreto. Liria e besimit, ndërgjegjes dhe fesë është e garantuar. Është e garantuar secili qytetar që i ndin veten musliman, nëse dëgjon ezanin mëngjes, çohet dhe shkon xhami për sokaku kërkush nuk e pengon. Fuqia e zërit altoparlantit është aq e fuqishme që dikon e pengon, megjithatë kërkush nuk kanë kohë. Ne ka del jashtë temës. Po nuk jam. Paragrafi garanton nuk e pengon kërkush, lutem. E garantuar. Gzim vetëm tash. Jo, jo gzim. Ne lutem, jo për ne. Paragrafi jo pa të mos ndërprer, lutem. Jo, jo s'po ndërprer, vetëm një çështje. Meqense e kam rolin e moderatorit. Po. Të ju lutem, keni kujdes, s'ki drejt me fol. Ky është debat, secili ka drejt me fol me pas ndryrimin. Nëse ki argumente, e i thuj argumentet tuja, mos i thuni të tjetrit ti nuk din, ti s'ki drejt ose s'ka. Ti ju vetëm pak. Nëse ki rolin e moderatorit, dush me bash baraspeshën. E dëgjova 5 minuta, 5 sekonda s'pa durim me dëgju. Jo, lutem. Ishte një detaj të cilin ti interpretove. Detajin e interpretova, secili e tha vet gojarisht dhe demantova. Dhe në momentin kur hina me demantu, po kjo nuk do të thonë se ki drejt, më thon dikujt se si e kompetent më thonë. Jo, unë dëgjoj, na nuk kemi argumente. Na nuk jemi njerëz fetar, do të jemi njerëz politikës. Po edhe se kemi njerëz fetar me shpirt. Profesor, nëse ti nuk je dikush mund të jesh kotë. Profesor, vetëm pak. Dhe mund ta praktikosh. Pse po thua ti? Dgjoj, ne jemi praktikues të fesë. Po nuk jemi njerëz që japim përgjigje apo terminologjinë islame që thirret fetva, na nuk japim, a është mbulesa simbol obligim. Ne jemi njerëz politikës dhe ne duhet ta respektojmë konform kushtetutës së Republikës së Kosovës. Kjo është detyra jonë. Me respektu drejtat e besimtarëve, pa dallim besimi. A ka zbarkuar çkinën në gjykatën kushtetuese për të? Profesor, jo, s'ka zbarkuar. Zbarkoi atje. Pse më zbarko? Atëherë zbarko me kët edhe merr përgjigje nga gjykata, të lutem. A po shkoj ku po dalim? Pse po dalim? Xhema nenin që janë larg lejon vajzat mi largu prej shkolle për shkak manifestimit publik. Xhema nenin që janë dalën. Nuk janë duke larguar vajzat nga shkolla. Çka ti bë? A bën flas? Po çka janë duke u bër ato? I dashur. Te udhëzimi administrativ. Po disa vajza pa shkollë kisët. Pa shkollë obligative fillore dhe të mesme. Neni 39 profesor e tani Kosovju, unit maçedonisë priordhë. Ai tani Kosov. A dini sa vajza janë largu me nga shkolla? Shkojnë pa shkolla fetare nuk i pengon kërkues. Cilat për shkolla fetare? Pa shkolla fetare kërkues. E gjithë ato duhet zonë shkolla. Ku kushtetuta atëre si po thotë janë garantuar? Ndroje kushtetutën, të lutem. Dhe kur do e ndryshosh, unë do bëj mbrojtësi më i madh i kushtetutës. Kur e ndroj kushtetutën, tjetër temë është. Na po flasim për çet kushtetutë aktuale, e cila është akti më i dashur. Cila thotë se në institucionet publike, ku thotë xhe, mos fal përmend, merë kushtetutën. Merë mos fal përmend xhe, merë, jap. Jap, fal. Rregulloja. Fal, fal. Rregulloja e cila vetëm. Jap. Xhe. Shikoj ndërum. Xhe diku drej. Xhe diku. Unë s'po flas, po ta jap fjalën, unë nuk kam më. Po shikoj. Është parim themelor nga emisioni është parim themelor e qësoj kushtetute ndamja e shtetit nga feja. Jo. Parim themelor i kushtetutës. Shtet laik. Shtet laik. Po shtet laik. Shtet laik më kupton mundo. Mirë, po. Po shtet laik do të thotë mundo shteti nga feja. Nga feja. Shkollat publike janë pjesë e shtetit. Po. Në ato shkolla ti nuk ke drejt me manifestum simbole fetare. Me fut edukat fetare, se është indome. Shkolla private, fetare, qelë sa dush, 100 qelë, 2000, kërkush nuk tëtë. Shkonë gjami 100 herë ditje. Falu në rrugë, kërkush nuk tëtë. Qa është liria e besimit edhe manifestimit? Po jo në institucionet publike, se feja është indome pej shtetit. Që kjo është esenë sa krejtë sojnë punët. Lere, më në të falendroj për qëndrimit tënë. Po ata durim dhe gjovan e minut, lutëm dhe gjovan vështë... E kënë Vesh deshta me sharrun çet pik. Edhe po. Jo mi lumtur. Unë zotria
I lëvizjes islame nuk folëm farës, në leni tapë e mendimin tonë. Ja, tash do kemsh. Edhe ju jeni të lëvizjes islame? Më farë se do gjova mirë. Edhe ju jeni të lëvizjes islame apo vetëm? Unë jam Allah Franga i Veshur. Amin. Unë jam i lumtur që çdo ditë më tepër po shoh që kjo shoqëri ka shumë nevojë për një lëvizje, sikur që është lëvizja islame bashkohu. Ti bën PR pak lizmës. Okej. Okay. Edhe, po, pa dyshim do të thonë se vetë për mua kushtetuta nuk është e shenjtë, është një akt cilin na i ka pru dikush, se ka zgjedhë populli që mund të ndryshon populli, do të thonë është e prume, këto. Edhe nuk është e pandryshushme, mundet më ndryshuhen edhe pa popullin, në këtë shtetë që është Kosova, edhe nuk e di pse interpretimi i këtyre gjërave duhet bëhet nga njerëz të cilët ose institucionet të cilët ad hoc e marrin të drejtën vetëm pse e kanë një fuqi në bazë të njohurive, miqësive, ideologjive, interesave të njerëzve të pushtetit që mund t'i bëjnë këto gjëra. Nuk është kjo diçka që duhet të thirrëmi edhe të bazohemi në këtë, por më e rëndësishme është me ditën se si e interpretoni ju, që kini të drejt a interpretoni ju, edhe unë a drejt nuk përja moj hoj juve, duhet të pranoni edhe një gjithë që edhe unë kam drejt a interpretoj ato dhe mos me ma mohuen, se edhe unë e jam që to i Prishtines, i Pozheranit po jetoj në Prishtin, jam Shqiptar, jam i Kosovës, se nuk jaja pas kujta drejt që ta interpreton ndryshe edhe tjetë atyre, pa pas kompetencë. Po më vjen keqë shumë që laicizmi e nënkupton simbas definicionit të laicizmit, jo si në basë kushtetutë, se zdo me hinë kushtetutë, ndarjen e pushtetit prej institucioneve fetare. Është shumë e rëndësishme me cikë institucioneve fetare. Kurse nuk e ndanë fejen edhe besimtaret fetaret prej shtetit. Jo shumë e rëndësishme me ditën se e din një njëri që e ka kry shkollën e mesme. Ose të filorën, pakten kur, në atë kohë kurën e kurën. Kurse shkullarizmi është adaptimi i institucioneve shtetënore, qoftë në aspektin politik, ekonomik, fetar, kulturore, edhe institucioneve fetare mos me ardhë deri te konflikti i tyre në ushtrimin e matërtjes. Interpretimi jot. Jo, i teorive të cilat unë i kam mësu kur kam qenë shumë i ri. E që nuk kam mundësi t'je ligjeroj në për fakultete edhe t'ishtë në bëjë këto gjëra. Edhe nuk duke të bëjë. Ka në Kosovë sistem politik, ka me pa sistem politik, edhe ka me qenë shumë i suksesëm, sepse o shumë i mirë. Oshtë... Qa në kuptan islami politik në Kosovë? Që to sërona? Pse, ose pytja konkrete, qëfar dëshiron me islami politik në Kosovë? Sukur tjetom një na me një shtetë, edhe këto të spikoj, me një shtetë i cili ka me pas shëriatit, si regulim, atëherë nuk do të kishte pas në... Do më thonë, pretendimi është që të kemi shëriat si regullim shtetërorë. Kjo është konstatimi ju, ose jo, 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 pyjtje, ose edhe. Po na jetojna me një shtetë ku, thash, kanë kalu shumë frima dhe kanë me kalu edhe shumë, edhe ne e kena po të do mëzdoshme që të gjithë filozofin politike të mëshme të bazuar në ato 5 parime që i ceka në fillim, ti implementojmë këtu sepse jonë te për domozdoshme. E që rënjohësin gjdo dukuri negative prej... Dukuri negative që rënjohës ligjit, me gjithatë. Pikrish që ato që bazohen që ato parim. Pa. Se e përmena, i përmena, në që mund t'i përmeni edhe njerë. Edhe, ka me qenë shumë i nevojshum, edhe njerëzit të cilët jonë rreth levizis, levizis dhe rreth levizis, që nuk është veç një subjekt politik, si subjekte tjera, po me një karakter pak ma të gjërë. Zotë Ramici, e keni të qartë, dhe me thënë, pretendimi ju të juj është se ka islam politik dhe do të ketë islam politik. Absolut, po. Edhe baza e tarme se regullimit shtetënorë u shëriati. Baza e ardhë e regullimit tashmë, se edhe kur të hymi të shëriati... Pytja ime konkrete. Pytja juaj konkrete, shëriati nuk varet nga unë, as nga njerëzit që ne i kemi, ato në varet nga klima që do të vjen ose nuk do të vjen. Ju përfaqësoni idenë se sistemi do të rregullohet përmes shariat. Pa dyshim se sistemi më i përkryer në botë është shariati. Te ne nuk është
Ende ajo kohë nuk është ajo klimë dhe nuk e di a do të vjen. Po, më falë zoti Bexheti, tash e ke pjesën tënde, i ndëgjove. Çka tash unë, u bë 4 orë më emisioni. Megjithatë do përpiqemi ta kthej ta sjellim në binar. Po 4 orë. Ju lutem, i nderuar. Ju të sjellni Islamin, Shariatin? Kurën e kurës personalisht ju dhitharët e tu, më vjen keq që flas kaq hapur herë për parë para një televizioni që ka shikueshmëri të madhe. Zotëri, elita politike shqiptare para një shekulli, kur ka qenë e lidhur si mishi me kockën, me shtetin Osman, me një tradit 5 shekullore, ka qenë shumë më e kthjellë politik, një hap përpara para republikanëve turq, që themeluan një shtet modern dhe e rujtën atë pjesë të shtetit të tyre, dhe ka marrë orientim pragmatik dhe ka vënë zbatim idetë republikane, e ka bërë shkoputjen e dhimbshme me shkallë-shkallë, por ka rujtur Islamin. Në një tradit që ne themi Islami popullor, ka pas xhamia, ka pas xhallar, janë shkolluar, i kanë respektuar traditat. Por në institucionet e shtetit nuk ka lejuar dhe kjo traditë është ndërprerë dhe nuk lejohet dhe nuk do ta lejojë. Elita politike shqiptare në Ballkan, kudo që jeton, ka fuqi të brendshme dhe nuk do lejon. Jam mos i bindur për këtë. Unë jam i zonjë heshtur shkretir për këtë që them. Por Islami si religjion është shumë i madh, i diti dhe me tendencë për të bërë i parë në perspektivë në dekadat që vijnë, ashtu si pas parashikimeve, shtimit popullsisë, shtirës që ka nga Atlantiku e deri mbi Australi, nga malet e Hindit e deri në Afrikë qëndrore, gjithë Azia qëndrore, janë 2 miliard njerëz gati, zotëri, sa jemi ne 5-6 milion. Por ne, me që biseda u spëstuar të shqiptarët këtu, në shumicë në Balkan jemi musliman, respektohet Islami, dhe do respektohet Islami, do ketë mekanizma që dëmbrojnë Islamin, se garanton kushtetuta që thëmë. Por nuk dhe lijohet që të futet shëriati në institucion dhe të borojnë ligjet si mas shëriatit dhe për të këthirë shëriati i shekujve të partë Islamit për të praktikuar dhunshëm, jo me vullet nga nga qytetarëve, për ko të garantoj sot e 1000 vjetë. Edhe elita politike ka marrë rëndim këtë dhe nuk sprapsët, pavarësisht grindjeve që i ka të breqme, pavarësisht problemeve, në aspektin tjetër, një popull është si punë e bimës që zhvillohet. Nëse zhvillohet keq, e merë lumi, thahet, vyshkët dhe të zhbahet. Shqiptarët janë të këthilt dhe dhe të zhvillohet në drejtë në këtë rafsh. Mirë, një... Do respektojmë rëndë. Do respektojmë blerimi, tani do keni jo. Jo, blerimi pat një sharim rëzë shtetit lejk, dhe shave një ndërlidhje me bërë. Do keni, shemë majë shtetit lejk, me që ti po mendosë në këdim të dhapë një sharim. Lajcizme të lutëm, së është gjatë tjetër, pos prodhim francis, dhe falë Francës e gjithë kjo Europë perëndimore, që mendja e frymë është bartur edhe në Turqi, që është bartur në Egjipt, që është bartur, duhet të është bartur në Magreb. Nuk është gjë tjetër. Fjalët e ëndra të juve se po dini me thurr vargje. Jo, jo vargje. Ai është shkëputje ekstrem në Francë edhe në Turqi ka ekzistuar, që u kanë i barabartë me diktaturat më të dhunshme ideve republikanëve që ju doni me domosdhem. Ju doni me iluminizmin e regjimit që doni me stalukto. Të kjo është laicizmi që ju dhej të cilët me vargjët e juaj tomla, kjo është laicizmi juaj që ju referoni si model. Tu du të atë, te i në fund të atë thonë atë. Po lep të apërfundi pra. Jo përfundoni shumë herë. Emisionit fillim shumë irenisa, shumë herë përfundoni. Në fesë nuk je për fenë dhe qka fole e shkretove. Mësë folën për fenë, je historian, folën për historinë. Unë për rej modesti, thash... Unë për islamit të shqiptarët, më falë. Në asus mua s'juve s'na të akon me folë për islamit, se duhet me kry fakultet me folë për islamit. Nuk është islamit me një shkrupë me të... Jo, është një shumë keq. Mos folë ashtu. Nemi të autorizuar me folë për përhapën islamit të shqiptarët. Mos folë në shumë, s'po folë për vetë. Profesor, unë të thash fillim, islamit nuk është me një shkrupë me një lezuat, por është me të studiuar islamit. Jemi duke folë për islamit Kosovë. Dhe ata studius të islamit sot, unë nuk di, deja, për Kosovë. Jemi duke folë për Kosovë. Cilin islam në Kosovë? Cilin islam në Kosovë jeni të folë? Për islamin në Kosovë nuk jemi thirrur as unë si deputet. Asi oficer ushtarak, asi cilin historian, Kosovë u fal. Jo, dietar. Urdhon e shpjegon. Mos bën ai gara. Shpjegon më mua, cilin islam? Nuk do na më. Për Islamin Kosovë, i cili ka një organizim vertikal dhe horizontal, cili ka organet e veta, e cili e zgjedh miftiun e vet, i cili është i garantuar me kushtetues
të cilët të bindën besimtarët dhe 99% të shkën mrapa. Edhe cilë i xhami, e mshirë në xhami edhe në bashkinë islamë. Ata nuk e dinë, falë. Ju për që ta po vëllë. Po kur si dinë, asë që po vëllë. Gjerim, të beta borç, më thash shumë... Ka islam evropian, asë shqiptarë, asë Kosovarë. Ajo është islam evropian... Nuk ka, ju duhet të ta kuptoni. Islam evropian që e ka ndalume... Ka kalu ajo ku... Ja, s'ka kalu. Shumë tjeni binu, se shushtu më ka thonë para një vjetë, si profesori... Koha e ju i ka kalu para një vjetë 500 vjetë. Kësë studiu më ka thonë, koha jo në është gjithë mundë. E ju ja ka kalu, e ju tja personalisht. E ju tja personalisht. As parti politike islame, as gjë. Në këtë studio që sukur jo që po e thonë. Jo, para një vjetë. Para një vjetë. Para një parti politike të alion kështetut të mos fitojsh. Kejtë në qëtë mos me në riu. Në cishti bindu që moderatori emisioni do tjetë korekt do shta gjë. Vetëm një, islam mos merë një monopon me folën për islamin. Në qovë se distancoheni edhe nuk e dini ato. Se distancoheni? Po distancojnë se po dhunë nuk e di unë njëmë historial, po islami duhet tjetë kështu. Egziston veç një islam. Unë nuk pjeta në studio televizive dhe dhash mendimin tim. As një milimetre nuk tërhiqen pra në shkata. Jo, nësë tërheqë as një mikron, jo milimetre, as një mikron. A bën, Zoti Ramiqi, une jam në moderim të kërkesave debatit. Qovë mes emisionit, qovë të fundë është ta do të regoni një ndër arsyp se ne jemi cituar të lasin për që une nuk u pajtova për islamin politik, është se ajo që ka e të atë kundër të ndjerimi... Ju të gjithë përvec berimit të mëtë, që to është teme gabuar. Teme gabuar. Unë thash e qëllume. A? Vetëm... Që ose e kemë mojtë menë, se... Unë nuk reagoha, se s'kam drejtë. Vetëm pak se... Unë e deshtë atë të me thonë që, do thëtë ju do të regonin në funcionin, ndër asypë, semi të fëtumë sonte, jo vetëm përshka këtë temes, por pëse kemi njeri tjetë praktikimit fjes të revat kosovare, që po thotë blerimit kundër të në. Tash, edhe në fortëmi që rruga e Kosovës është bashkimi Europian. Jemi përcaktu si politikë. Dhe urna, ku të dush në bashkimin Europian, shko. Dhe gjenë një qytetë, një shtetë në bashkimin Europian, që vajzat largonë për e shkollës përshka këmbulesis, që nuk kam si mbesim fetar, që ka të dua shki prej meje, që publikisht për të pranoj. Dhe ne, si politikë, për deri sajtojm vetit, kemi një kushtetut laike. Laike për marim, si të Francës, edhe në Francë i ki vajzat me mbulesë në shkollë, po atje diskutohet ajo mbulesë aftyrës, për në ryshë që ashtë që mbulesës në Francë nuk diskutohet. Dhe thot, për deri sa synojmë integrimin bashkimin Europian, dhe rruga jo në vazhdimisht strasme në integrim, në anën tjetër, i vetëmi vend prej Evropës jemi që i largojnë vajzat me mbulesë nga shkolla, i vetëmi vend që s'kemi edukat fetar në shkollë, atër të lutim ko problemi, nuk është qështë që qështë që thjeshtë që është po me nënti. Po du si në bashkim Evropian, si në Vjenë, si në Berlin. Bashkim Evropian është edukat fetare, po edukat bifit, bire religion. Egziston, shiko, edhe në Gjermani, për shamë. Gjermani është aja që quatë edukat fetare, po, që dhomë, sim, njështë e fit. Njështë po, njështë për fit. Mirë po, ata para se me dhomë, me fitu drejtën për me dhomë, sim, mja subordinu parimeve të shkencave humane dhe sociale të cilat zhvillohen në për universitetet dhe shkollat për në njërë. Dere, me nga trojër pak. Ajo është pojës, ajo është pojës, shko një pojës Gjermani mësim, fej, ligjero fej, derim. Unë e kom kontakte drejt për drejta. Ta bi legislacionin e bashkimit e Europian. E ligjeron fen, po jo që ashtë të qysh po menënë ju. Dhe tash po të dregoj një avancim... Ku e deti që shmenojnë a... Po qysh... Ku pe deti që shmenojnë a... Ty po menënë shëriatin. Kush, ku pe deti që shmenojnë a... Ti gjithmonë, që to i ke diskutuën gjithmonë... Po ti po zhu shëriatin, që... Nuk u përgjigje korekt, që unë po të përgjigje. Nuk u përgjigje, ama përgjigje. Unë nuk u më intereson... Ske, a shke skemi përgjigje. Se nuk kemi edukat vetarë dhe mbulesës si në Evropë, se s'kemi, që apëdu? Ata ta përgjigje, me gjithë më dhe e kemi, jam t'ja përgjigje. Që t'ashtë do e keshë? Zëtëri. Në Macedoni, e keni këtë problem Macedoni jo? Se keni? Ja, ja, po nuk e kitë drejt me folë. Po jo është, shtetasi Macedoni. Shtetasi Macedoni sështë? Kjo nuk është korekte. Nuk është korekte. Dhe gjo për parësit e shtetit të rëndojtini... Nuk është korekte, mi thonë, dikuj të ju në Macedoni. Nuk, fare nuk ka lidhje ku është. Na po flasin... Të tovës, anë i pasër të tovës? Po që ka lidhje kjo? Jo, pëse po du me lafdu? Jo, që ka lidhje. Esenca është që ka lidhje për ka është. Na tema është... Islam për... Patan, shqiptar jam. Dhe ku fit për neve janë vendosë që shënë vendosë. Fakti që i për i drejtojsh t'ju në Macedoni, t'ingat e tova, nuk është
gjuhë e komunikimit. Jo, bre, nuk po flasim, nuk po flasim se kush prej ka është, po tema është Islami politik. Unë deshta me mua si model. E hapet temën e Shamis. Lepër, jemi me drejt. Apo bëre pyetje, apo bëre pyetje se këtu dëm dhamë unë shoh. Mirë. Është krijuar një traditë, qoftë e dhushme që është instaluar në Shqipëri në kohën e Zogut, për heqjen e ferexheve. Ka pas debat madh, lexoni shkrimet ditë. Komunistët mas luftës ditë botërore, në pjesën e Jugosllavisë, aty ku kanë jetuar shqiptarët kryesisht, po themi Kosova dhe Maqedoninë aty, kanë hequr dhunshëm ferexhen. Kanë bërë shkolla laike për të cilën po debatojmë këtu. U patkruan një traditë për disa dekadash që në shkollë fëmijët shkonin pa shaminja. Ashtu këtu. U patkruan. Ndonse komunizëm në Jugosllavi, në Jugosllavi, toleroi feja. Xhamiet kanë ekzistuar hapur, megjithatë është toleruar. Edhe ma kulmi kësaj luftës Kosovës, u arrit kje lirje vogël që kemi, edhe vazhdu në të hapën shkollat nga pëdrumet dalen objektet e veta. Urujt kjo tradit vazhdimisht e shkumi të vësëm në shkollë, pa them une... Pa ambules. Pa ambules, pa më uniform. O, tradit e mirë? Po, pritë më shpitë më ta për mendimin ti. E mirë apo e keqe? Tani dëgjëm vë mëmenje, kam që të më dëgjoj, se po bëjmë debat, me i danë kemi danë. Vazhdimisht e mirë apo e keqe? Dëshirat mund t'i kemi shumë atë mëdha dhe pritjet shumë atë mëdha. Po aty ku jetojnë këta shqiptarë në Ballkan, me një vijë të ashpër të frontit të dy religjioneve prej një nane të krishtere, botës katolike dhe ortodokse, me një traditë laike e etabluar tashmë, me një orientim paksa më tepër perëndimor se lindor, nën kuptoj që duhet të vazhduar kjo traditë. Dhe tani, o bura, hajde t'i kthehemi ne para një shekulli. Hajde t'i kthehemi se në periudhën si ishte kur u shkuputëm nga Perëndria Osmane. Hajde ja imponojmë fëmijës se fëmia nuk e di a duhet me pas uniform. Po lem ta përfundoj, lutem mande. Banalizot debati, nuk e banalizoj se dhe ka manipulon me opinionin. Unë shqip të pyta, asnjë vend i banuar shqiptar rajon, Malizi, Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia nuk kanë probleme mbulesa në shkolla, vetëm Kosova e kanë. Mos më folti për traditën e komunizmit, e cila është dashur të bartë të 39 pas luftës. Maqedonia nuk e lejon pas luftës. Maqedonia nuk e lejon shamia. Jo për çfarë lejon. Nuk e lejon. Jo për nëse ju nuk e lejoni vajzën e ju pushtetin lejon, mos më bëkom për Maqedoninë. Ligji nuk e lejon. Ligji nuk e lejon. Parlamentin Maqedon. Nuk e lejon. Kan edukat fetare të cilën kanë tentuar pushtetin e kanë ndryshuar. Kategorik, po thon njerëz, mos më trego. Po profesor, lutem, i kam argumentet. Gjithatë do të përdorin një gjuhë gëzim e cila është. Nuk është korrekte baton, nuk është korrekte, më thon. Thuaj nuk është korrekte, mos thuaj mos më trego. Dëgjoj. Thuaj, nuk është korrekte që ta shtrembrosh këtë ose ta. Mos më trego, është kom drejtën autoritative me thon kët, si një pjesë politikës dhe e studioj legjislacionin e gjitha vendeve dhe rajonit. Dhe asnjë vend rajon, qoftë edhe Serbia, nuk i diskriminon vajzat muslimane. Po Serbia ose bie, po nuk është. Po pse mërena pe boj me 97% musliman, ai nën tokë të bukës me fol shqip, ku ndodh ky paradoks? Po ja njeriu ja jep argumentin po fol për vargje, po mfur vargje këtu po fol histori. Vargje, jam po fol për të tri. Jo bash farbi. Si ti që ke bindje politike, që përfaqëson komunitetin tan politik parlamentin. Unë i kam bigjet e mia dhe hap përgjegjësi. Nuk ma unë po përgjigje fillimisht kushtetues po përgjigje. Asnjë nëns mazhete. E dyta. Manipulove me mediumin. Kur the gjithë shqiptarët e kanë këtë problem. Jo, vetëm shqiptarët e Kosovës e kanë këtë problem. Vetëm shqiptarët e Kosovës gjithë leta din. E kanë këtë problem me shkollimin e vajzave të tyre me mbules. Shkollën obligative në fillore. Unë nuk di kjo është vepër penale. Kto kush do të ndjejë vllogëri? Jo, kush? Dëgjom, të lutem. A do neni 6 i arsimit para universitar, çfarë do bërim? A dhe çfarë që neni josh po ta kujtoj paragrafin 3. Kompleksiteti, të lutem, kompleksiteti. Shikoj, shikoj, shikoj. Neni josh, mirë, po dëgjoj. Neni josh thotë, gjithë nxënësit të shkollës janë të obliguar ta kryejnë shkollimin fillor, po dallim race, kombi, xhuje, feja dhe orientimi seksual. Dhe tash, nëse dikush e privon një vajzë nga shkollimi fillor obligativ, çfarë vepro kjo? Kundërvojtja penale. Duhet me pas disa rregulla kur të hyjë ta shkollë. Cilë bëton, a ka akt matëar që kushtu të nuk i drejt, nuk i drejt me shku kryç me bajt ato. Nuk i drejt shami, që janë simbole fetare. Po, dirim, ani pre... Bili simbol i nënshtrimit. I nënshtrimit femes... A ke korekt ministri arsimit Rambuja? Po full ashtu sepse... Ministri arsimit Rambuja ishte shumë korekt në një emision në një medium. Lojme, në një e tha, ne si ministri arsimit kemi vendosur, varsisht, si interpretëm Barsia Islame të shansin e mbulesës, do të veprojmë si pas vendimit soj. Nëse Barsia Islame thot, është
uniform fetare, do thot hin fuqi mund dalu. Por nëse Bashkia Islame thot nuk uniform fetare, por është obligim fetar, ne do të veprojmë sipas Bashkisë Islame. Bashkia Islame japi përgjigje, tha nuk uniform fetare, është obligim fetar. Atë lutem respektoni vendimin e Bashkisë Islame. Është obligim fetar. Mbulesa, Bashkia Islame tha, nuk e thot gëzim ja. Është obligim fetar. Po, gëzimi vetat. Atë nuk ka drejtë e njeriu. Qysh bën obligimi? Po ko dallim mes obligimit edhe drejtës. Po blerim. Po. Unë po ta kalzoj një sondazh, 99% rase vajzave që janë mbuluar kanë problem me prindit e tyre pse janë mbulu. Ata kanë problem studentët po të pish. Vetëm pak. Jo, studentët s'kan. A pra. Lutem. Eshe, pse abuzon ti? Se ti ke ka problemin me mirë selektive dhe ti tani abuzon me medium. Ja përgjigje. Ti po dalim te përgjigja blerimit. Jo, jo, jo. Bleri. A të bëre pyetje për studentët? Po. Zotri, nëse nesër marrëm kamerë klan Kosovës dhe him në 17 nisi akademike tu po, pa hitë u zë të tjera. E demantut blerimin. Të lutem. Ne shohim studentët që him. Kush nuk e pengon? Por mos harro. Po pse nuk i ndjerit? Ti ke një shtret bukur në Islam që edhe unë e di edhe ti e din. Mbi lik vllaj dashun, fëmia i vogël, 7 vjet, nuk e di pse ka shamia që po lënë be në zhvillim. Kush bre 50 vjet, bre kush 50 vjet. Po po ja çet mër burri dhe 7 vjet. Lëre kur ti jeni bili. Kur po ka mër burri dhe ti s'ka. Kur të vjen në vend të veta, lasha na shamilet vendose, lash le dalë me kërthizën për jashtë. Pa le vjen atë kohë, ti s'pa le burri dhe. A bon zoti Ramici, të mbrëmshme me qitën nëpër rruga? Zoti Ramici, ama jani drejtën regjia po më thotë që kemi reklama, unë do të kthejmë reklama dhe kthejmë pastaj në studio, radha është e blerimi. Faleminderit. Atër kthejmë aty ku mbetëm, nuk në këtë pauzë debati vazhdoj, pat një qëtësi, e cila realisht e preku atë temen që Gzimi dhe Partia Drejtësisë me ngul me mbrojnë gjatë këtyre viteve sa janë në parlament, problemin e shamisë. Atëherë, çka është shamia, realisht si interpretim, është simbol i islamit, apo është realisht vetëm një shamia e cila simbolizon diçka tjetër? A i takon kjo islamit politik apo jo, apo i takon vetëm nevojës për treguar se kjo simbolik e japë të drejten edhe islamizve tjenë kudo në shkolla, që nga shkolla fillore, kur i kanë 7 vjetë deri aty ku edhe u lejohet për të, në basë të drejta dhe lirive të njëriut. Por, a është të drejt dhe liri që ata cilët nuk i kanë mbushur deri në 16 vjetë të imponohen ose të kenë këtë simbolik. Atër, blerim, si e trajtoni ju temen e shamisë është politike, është nevojë për të imponuar apo ka diçka tjetër në këtë pikë? Po shikoni, ekziston një udhëzim administrativ që nxjerr disa vite më herët, ku ndalohet domethënë bartja shamisë në e simbole fetare. Po, e simbole fetare, nëse shamia është, nëse e konceptojmë si simbol fetar ose si obligim fetar. Ka Partia Drejtësisë dhe çështjet e ndryshme janë duke kontestu. Duke u thënë ato se është e paligjshme. Po, nuk ka bazë kushtetuese. Ata që e mbrojnë këta udhëzim administrativ, thirrën parimin e laicitetit. Këta nëse është ngritë tash një komision, vetë kryeministri ka ngritë një komision, i cili domethënë do të mbledh përvojat e shteteve tjera, edhe në bazë të dyne përvoja, me ardhe të një konstatim se a mundemi edhe në Kosovë të ndrymë këtë udhëzim administrativ dhe të lejojnë bartjen e shamisë. Domethënë, komisioni i përbërë prej 4 antarëve nuk ka arritë dhe përfundimet përbashkëta, konstatimet përbashkëta, edhe puna ka ngecë aty. Ta nëse mendojnë që ideja tyne, pretendimi i tyre, për me e ndruat udhëzim administrativ, ka bazë kushtetuese, le ta qojnë gjykatë kushtetuese. Si e nevojnë me bo zhurmë eqë. Nëse gjykata kushtetuese thëtë, është i paligjshëm, jo kushtetuese, kjo udhëzim administrativ, okej. Okay. Si e nevojnë me bo zhurmë. Unë konsideroj se me vetë faktin, se shamia, konceptuohet si simbol fetar, ose si obligim fetar, kjo e rëzën pretendimin se aja duhet lejuar në shkollat publike. Gjithëherë është fjala për shkollat publike, jo shkollat tjera private ose fetare e kështu më radhë. Dhe mënë, këtë debat që po vazhdojnë tashë e disa vite, ka një zgjidhje shumë të thjeshtë. E që e më gjykatë kushtetuese, ta vlerësojnë ekspert e drejtës kushtetuese, për përshmërim e këti udhëzimi administrativ me kushtetutën, ose mos për përshmërim, edhe ta shohim se ku qëndron lishmëria ose palishmëria e kësoj. Natyrisht, vetëm pak, natyrisht,
fushata e madhe për shamin, fushata e madhe për drejtën, për mësim besimin, është pjesë e islamit politik. Islami politik është islami i cili nuk knaqet, i cili nuk knaqet vetëm me besimtarë që i kanë xhami. Ja, ai është islami pa knaqen, ai dënë me hinë gjithkun, ai dënë me hinë shtet, shkollë, kulturë, familje, gjithkun. Që kjo është esenca e islamit politik edhe esenca ati që quhet fundamentalizm. Fundamentalizm do të thotë më kthyn bazat e besimit. Do të thotë më kthyn 1500 vjet pas mesjetën e hershme, edhe me jetu na, si shoqni bashkore, si shoqni që pretendojnë me shku në Evropë, me jetu, qysh kanë jetu, edhe qysh kanë menu Arabt e para 1500 vjetë. Ajo s'ka me ndodhë kur. Mirë, po. Që pas qef që këta mërëzë që kanë ngerër, të kemi mundësi të rrëjmë nervat, të japë mendimet ma tjeta dhe argumentet pa mërësi që ja qëllim ose nuk qëllim, ose nuk në apëlqenë, ose paktin të dëgjëm dherë në fund. Dhe shtetë dhe vazhdoj parafërsisht në frimën e kolegut, parafërsisht. E thash nga tradita është kërë një tradit e mirë apo e keqe që nëzonsit në për shkollat të mesme dhe filore në ish Jugoslavi, në përgjithësi, po edhe në Shqiprinë komuniste, në Shqiptarë që më nëmësë jemi musliman, kanë shkuar jo të mbëlluara. Edhe mu më vjen mirë që rrëshë të tradit, po më vjen dhe shumë mirë që islami nuk është pinguar me mekanizma shtetëror. Që është e më sensitive është udhëzimi administrativ i muajit majit i vitit 2010, është e vërtet. Që është marrë një vendim që e ka precizuar dhe ka thonë që nxënësit në ciklin e ulët dhe të mesëm do të mbajnë uniformë për mihikur, për plasjeve, se dhe të krishterë do të mundin të vinë me simbole të krishterë të provokojnë, pavarësisht se një minorancë e vogël në Kosovë, do të krijojë një situatë pakëndshme në shtetin e ndërtimit të Sipër që ka qenë Kosova. Unë jam i këtij mendimit dhe duhet me formuluar mendimin definitiv. Për sa kohë që kjo udhëzim është në fuqi, për sa kohë që ligjet janë në fuqi, deri në pikën e fundit duhet respektuar me ashpërsinë më të madhe. Jam që debati të bëhet jo vetëm me djume, që është një kontribut që po bëjmë ne këtu si panelista, por edhe në vendet ku merren vendimet, siç puna e parlamentit që kolega është, ose e mira të mirësh në gjykat, ku gjykata kushtuese e shtetit e jep fjalën e fundit si instancë dhe e mbyll njëherë për gjithmonë këtë çështje. Nëse frima e shoqërisë është e tillë që deri më u kthi 1500 vjet mbrapa, unë do kisha qenë njëri që i parë do kisha mbështet. Nëse frima e shoqërisë është ndryshe, ka një orientim ndryshe dhe do të marr një orientim ndryshe që është praktikuar në këtë traditë në shekullin e fundit, unë jam që të respektohet edhe ky vullnet i frimës. Po jo të imponohet nga një minorancë me këmbgulësi absolute. Do të trokasim të dirës ku merren vendime, në parlament ku çohen gishtat ose në gjykat. Dhe kjo është rruga më e mirë. Ose, ekstremi tjetër, është me dënë. Kujtja e mërmjen që është aq i fort, rrugët janë të hapura duke thënë ligje. Kjo, s'ka rrugë tjetër. Mirë, Gzim. Përmendën tema e mbulesës, shamisë që përmendet, ne kemi këtu një konflikt kushtetus, e përmendën, se kemi një uzim administrativ të nxjerrur në vitin 2010, i cili është kundër kushtetutës Republikës e Kosovës, pikrisht me lenin 38, paragrafin 23, këto paragrafe cilat askush nuk guxon të privohet nga manifestimi publik i bindjeve fetare. Do thot kemi uzimin që është kundër kushtetutës, se po privohet nga manifestimi publik, dhe e dyta, kemi një uzim administrativ i cili është kundër ligjit të arsimit para universitar. Gzim, më fal se po më duket ke mikrofon të munguar të ka ik dikun, a mundet që nëse ka mundësi okay, vazhdo. Do të thotë kemi se kemi ndukës, prandaj ka ikë mikrofoni. Pas relaksova fort këtë ditë. Kemi një uzim administrativ, i cili është kundër kushtetuese përmenda, do të kundërshtim me nenin 2 dhe paragrafin 43 nenin 38, ku azimi administrativ i ndalon nga manifestimi publik i bindje fetare, përderisa paragrafi 43 thotë askush nuk guxon të privohet nga manifestimi publik. E para, e dyta, kemi uzimin administrativ i cili është kundër ligjor, nga se ligji për arsimin para universitar, e neni 3 paragrafi 6, thotë se nxënësit e kanë obligim shkollimin e tyre fillor, po dallim kombi, feje, racë, cenzyre, orientimi seksual. Do të thotë, këtë rast, nxënësit për shkak bindjeve fetare, po privohen nga mësimi shkollor obligativ. Dhe tash, vimi në një situatë kur e përmend se nuk kemi kurrgjë kundër ligjore. Është kundër ligjore. Ky udhëzim është kundër ligjor, është kundër kushtetues. Vetë lexoj edhe një pikë tetë udhëzimit.
Profesor, po flas për kushtet aktit juridik më të lartë në vendi. Vetëm mos ndërhyj se nuk ndërhyva. E para, e dyta. E demantove vetëm me gojën e yjet demantu dërimin i cili tha shkolla është ndarë nga pushteti laik. E thatë në universitetet shkohet me mbulesë, po. Nëse shkolla, ndëgjo tash. Problemi jo këtu. Ne si pjesë politikes. Po jam mbi 18 vjet. Profesor, mos mbi 18 vjet, lutem. Nuk e kam hallin as me repliku, as me ndërhyj. Për shumë arsye, për shkak moshës, profesionit dhe gjithat. Dhe lutem ki durim 2 minuta të sarrë. Këto është problemi, ne si pjesë të politikës, pavarësisht pozitës që kemi, jemi të obligum të respektojmë ligjet kushtetutën dhe vullnetin e qytetarëve të vendit. Ne nuk jemi si pjesë e politikës, ata që definojnë se cilën moshë nxënësit duhet të qesin mbulesën. A duhet mosha 7, 12, 16, 18, atë interpretim e ka dhënë Bashkia Islame e Kosovës, kur është kërkuar nga ajo, dhe ne si pjesë e politikës duhet të respektojmë vendimin jo vetëm Bashkisë Islame, po edhe asaj krishtere, katolike dhe ortodokse. Këtu është problemi, se ne si politik nuk guxojmë të ndërhyjmë çështje fetare. Ne caktojmë moshën e cakton autoriteti fetar, e para, e dyta. Dhe nëse thirremi në rrugën tonë, në qendrimet tona, qoftë si shtet laik, orientimi jonë drejt Bashkimit Evropian, atë të lutim gjema një vend në Evropë, Bashkimit Evropian, kudo qoftë, i cili privon vajzat nga manifestimi publik, nga shkollimi tyre. Kjo është erron, nuk mund ta gjesh as aman i rast të vetëm të izoluar në Evropë, në rajon Ballkan. Zem, se specialin kushtetuese. Blerim, as kjo është përgjigje jote teknike? Ja, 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 ja. As kjo është përgjigje jote? Nuk është vetëm fakti. Vetëm fakti. Po debatojmë, po debatojmë, po debatojmë. Unë ta jap përgjigje. Po ti kthej përgjigje. Po të pyes. Pse nuk e keni thënë? Po ta kthej përgjigje. Ja çështja e shkolla pi profesorit për shkak moshës së vetë. Okej. Arsyeja kryesore është do thotë e përmend edhe rastin e kushtetutës. Argumenti i vetëm i juaj është çoni kushtetuese. Jo, është argument pyetje. Vetëm fakti. E përmend. Po do përgjigje më një. Deri me përmend dhe formimin e komisionit qeveritar. Se do këtë debaton argumentin tim frima e kontinuitetit një shekullor. Profesor nuk ndërprerva dy herë. Koment du për konsultash. Unë gjithë komentar. Komentia pran. Ai çkot koment. Ju vetë ja përgjigjet. Profesor, me kronologji komentia jap gjitha përgjigjet. Vetëm ki durim. Çështja e dytë është e përmendë formimin e komisionit qeveritar për çështjet mbulesë dhe edukatës fetare. Po mirë, po pse në vitin 2010 nuk është formuar një komision qeveritar i cili do të shikon a duhet mi leju vajzat në shkolla jo. Por është ardhur një zgjidhje administrative, ndalot uniforma fetare. Kur ka pas reagime të shoqërisë civile, edhe neve si subjekt politik në parlament, përgjigja vetme ju ka qenë dërgoni lëndën gjykatë kushtetuese. Kjo ka qenë përgjigja juaj. Dhe e dini pse nuk e dërgojmë gjykatë kushtetuese? Pse nuk besojmë vendimet, nuk besojmë në drejtësi që do të merret këtë rast. Cilës drejtësi i besoni? Lutem, cilës drejtësi? Lutem, lutem, cilës drejtësi i besoni? Gzim, a mund të jap argumentin? Ta jap argumentin. E dyta. Derem ofendove edhe pak parë, përmend edhe marrët në pauzë, por morë guximin prapë me thonë. The këta po dojnë fundamentalizëm dhe me në këtë 1500 vjetë mbrapa. Ju nuk guxoni si person zyrtar me deklaru fëmijë përballë një komuniteti fetar, se e drejta e mbulesës shkollë është këthim 1500 vjetë mbrapa. Veç pak, e para, e dyta, me fynë djenjat e besimtarve islam, dhe e dyta, thatë fundamentalizëm, a din që dhe me thonë fjallë e fundamentalizëm? Fjallë e fundamentalizëm është temel, dhe këtu po shqitë se nuk keni njëri përballë çështjeve ekstreme dhe fundamentale. Fundament është temel, dhe përballë ignorancës tuaj, po më një guximi fin gjenjat e besimtarit islam. Unë thash, nëna politik. Fundamentalizëm do të thotë më kthyn në themelet fillestore të fesë. Dëgjom. Po çka ka të keq aty nëse një qytetar i Kosovës e respekton fenën e vet nga themelet? Çka ka të keq këtu? Themelet këtu do të thotë kur më shumë në respekt të themelet. Themelet këtu do të thotë më kthyn sharia. Kur më shumë xhamia ka pasur. Sharia, nuk i njohuri për sharia të mësojnë. As profesori s'ka njohuri për sharia. Vaton, të lutem. Jo, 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 amicit. Jo, amic, jo, jo, jo. Jo, unë edhe 2 minuta s'flas më do la emisionit. Zotri. Kur s'ka pas liri më të madhe të qytetarëve të Kosovës pa dallim feje këtu. Edhe në Kosovë. Cilat vite? Se sa në vitet e mas lufte po tëm. Mirë, po thua. Kur s'ka pas xhamia më të mira, kur s'ka pas minarete më të larta. Po ju çato për kërkoni po. Po të lutem. Po doni me shtin Islamin xhamin. Jo, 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 prit. Islami është sistemi i jetës, do di mirë. Aty do dal. Dhe s'ka sistem politik. Të lutem, kur s'ka pas libra, literaturë më shumë në të gjithë gjuhët e botës dhe sidomos në gjuhën shqipe. Sa shteti ka kanë. Kur s'ka pas liri qarkullimi qytetarëve më shumë. Kur s'ka pas manifestime publike ku i ka shpreh bindjet njerëzit se sa mos. A shteti bën atu? A shteti bën? Kuris ka pas prezencë në televizion të njerëzve ku kanë predikuar dhe kanë mendimet se sa mos lufte. Ku kison? Kur nuk ka pas teolog të shkolluar më shumë historinë e Kosovës se sa mos lufte. Dhe kur ka pas progres më të mirë se ka pas edhe në këtë aspekt shteti i Kosovës. A bën profesor, po ta tërheq vërejtin një sekond. Mos ta tërheq vërejtin të lutem. Po ta tërheq vërejtin. Nëse jam sun universitet, mi bërtit studentave tu vazhdo atje. Tu nuk mundesh rizonin e para, e dyta. Je para përfaqësuesit popullit. Jam deputet, e kom një pjesë simpatisë. Edhe është hera e parë fundi që ngrit zonin ndaj meje. Mbajmë to mirë. Dhe e dyta,
si shtet po të flas. Shtet shkelin fundamentalisht drejtat e zhytorëve të Kosovës, po të përmendja një herë. Nuk guxon vajza mu largu pi shkolla obligative për shkak bindje fetare. Mos ndërprej se nuk ndërprejva. Mos ndërprej, e para, e dyta. Shteti nuk guxon me ndërhyjën jetën fetare të qytetarëve të saj. Kërkesa juaj dhe tendenca juaj është që Islami të izolohet nga xhamia që ka bërë komunizmi, por jo, Islami do të jetë konform bashkimit evropian. Çfarë është kërkesa jonë? Qysh është bashkimi evropian? Le të jetë në Kosovë, le ta kenë drejtin e shkollimit, le ta kenë drejtin e edukimit dhe mos e kenë drejtin e shkelljes. Ja morë zotit Mavriqi, zoti, ja blerë evropian bashkimi evropian. Shkojnë bashkë shumë këtu. Krejt jeni nethët e zgjedhë Mavriqi. Ramiqi. Fal, nuk jam në zgjedhje, ta dini, domthonë të keni informacion kur bisedoni. Unë jam i lirë pas këtyre të nderuarve, t'ju thon në gjykatë kushtetuese ka qenë një lëndë për nga ona e Gjilanit, që e kanë dëbuar nga shkolla për njohurinë t'juve dhe të opinionit, edhe gjykata kushtetuese nuk ka guxuar mi ia dhon drejtën që e ka, po ka thon nuk janë respektu procedurat të rregullta për me ardhej aty. So për një urin mund me shku gjykata dhe me vërtituat. E para, e dyta, ju e dini për bërën e gjykatave, gjykatës kushtetuese dhe e dini si janë forcat atje. Në qovë se se dini mund me akadzu me emën, me mbi emën, edhe gjykatat e qësoj kushtetuces, gjykat, ata njerë si janë, për që të kushtetu, profesor, ju lutëm, qovë se bulgart, amerikan, turqit, Angles, janë gjykat. Jo, në qovë se ata, po pretendoni, unë e prapë qoj atje edhe s'kanë guxuar me kthyen pozitive sepse nuk mund ndryshe. Përpos pozitive sepse është themel, fundament i drejtave dhe lirive të njeriut. Fundament, tash, nuk po them fundamentale, po fundament. Bartja e shamis është obligim fetar. Te nuk ka kush vetëm për bartjen e shamis se kemi fokusuar kemi lute, një detaj në kap, vetëm atje mbani thumbin. A pse që duhet me ardhën na kadal se spolon valla rezhim e kanë bërë. Këtë rezhim, këtu vetë çysh thonë tha. Është e drejtë edhe e pakontestueshme në qoftë se në State Department punon një vajzë me shami. Ka me punu shumë shpejt edhe në qeveri. Ti nit bindur. Unë po ja garantoj këto. Të moshës mallore, po drejt. Kome, po jo se lene asnjë. Jo se lene si kishin thonë. Ju lutem, unë kam studente që janë burdoni me forcë, që doni me forcë, që janë ishin me forcë. Po ka dalë, unë ju ndëgjova juve si ndërhin askujt. Vazhdo. Ju lutem. Kurse sa i përket uniformë, profesor, që unë për uniformë, thatë, është ndalume, mos mu dalu krishterët. A shtë një policë me shamiti? Në po të pjesë, më që të është uniforma. Krishterët mos më dalu prej muslimanëve në Kosovë. Nuk është e vërtetë se është më për këtë ashtë uniforma, bartje e uniformës. Ta dini që e keni dezinformuin opinionin, sepse edhe po tishtë ashtu, edhe krishterëve do t'ja mundësonim që dhe ata t'i vijojnë mësimin në drejtën e tyre për edukat fetare të krishterë. E treta, këtu janë dy probleme. Problemi i parë është që fatkesisht, njerëzit të cilët sot, pas luftës e këtej, e kanë të drejtën me folë, në mënë të të kaluarës, edhe e përfasojnë ideologjinë, edhe s'kanë, si onë shkëputën nga jo, që ju e thatë, që i kanë qitë me dhunë, ja kanë jek ferexhin me dhunë. Që tom drejt, një tradit e krijuar një shekullë edhe ju po doni me vazhdu qa tradit, ju po doni me vazhdu qa tradit. Do me thonë, ju të kokni të njejt, me bindje të njejt, do me thonë me dhunë, sepse nuk është e rastishme që drejtori i shkollës në Vushtri për një femën thotë që e kanë dëbu për shkollës që e mbronë të krejt klasa, thotë, na do të bindëmi ato me jek shaminë. E kur thotë të bindëmi, e që është pjesë e pushtetit, do me thonë, dhjetë cili mekanizm është, edhe që ka ndodhër. Edhe pjesa tjetër është. Musë qëdetni, unë e zdu me punu që shtu më thotë Amerikani, që shtu më thotë Gjermani, që shtu më thotë Turku, që shtu më thotë Arapi, që shtu më thotë, unë e zdu me punu ashtu. Unë e du me punu që shtu hone, që shka punu Shqiptari, që shpunën Shqiptari. Jo me imitu edhe me huazu, edhe mu thirë në ato që ashtu është ma e mirë. Ju pu konstatoni, pu foni për një krahasim e përëndimin, qaj sistem përëndim është i bazum në krishterizm.
filozof. A është i bazum në kështë gjerize? E pse une me bërë, e mirë, po pse une me punu qësh ma ka bo kristerisë? Një nga shtyllat e civilizimit përëndimur. Ku po mërë? A di pse? Une e kom knasin, veç të mërë, une e kom knasin më këthy 1400 vjetë në brapa. Po nuk isha këthy në kohën e majmunit edhe shkencës Darwini që ju e përfacanë. Gabim. Kur nuk më kthyja. Gabim. Sta unë krahasim. Gabim. Në qoftë se mendoni që me këto keni argument, fatkeqësi është për ju. Darwin, sepse nuk e vjen. Për ju me krejt pi të formoni. Darwin, a përfundoj. Edhe ta përfundoj. Ta përfundoj. Ju duhet t'jeni të gatshëm që ta lironi popullin. Ç'kemi të bëmë me popullin? Ta lironi popullin, qytetarin të mendon lirshëm. Ju ja keni muhu drejtën e mendimit. Çka të fol? Ja, bre. Sinqerisht, bre. Mirë. Kto e din këtë, veç ta përfundoj se përfundova. Edhe kjo ka mendoll shumë shpejt. Shumë gabime. Shumë shpejt. Islami është publik. Ti ide nuk e ke sa tolerancë dhe çfarë debatesh në universitet. Në çdo ligjërat te kiton te secili profesor folet bindet. Çka kemi folë tradicion e debatit të bëhet se ka normale kjo. Qoftë se ka çësi tolerancë, sigurisht ju po e dëshmoni këtu, atë është fatkeqësi. Pse ka fatkeqësi? Shumë fatkeqësi. Islami është publik sot. Ka mu konen edhe mba publik, se më honë mërë kështë. Ka mu falen edhe në aeroport, edhe në qeveri, edhe në fakultet, po javë garantoj. Unë për javë garantoj, për në shtroj, për në shkuj. Sepse, në qovë se nuk ndodhë kjo, se kjo ven nuk e duran ato. Nuk e duran arabizmin këtu. Nuk e duran terrorizmin këtu. Se duran Bin Ladenin këtu. Ti e terror. A është terrorist Bin Laden? A është terrorist ose ama Bin Laden? Për gjithë kush e pyetje? Se ti, ti s'di ku me shku se dërgon. Ti je terrorist. Në qoftë se e mohon drejtën, tu sheriatin nuk e duron. Nuk e duron. Nëse e përdor mekanizmin e shtetit. Jo, jo. Për me acenu drejtën e lirin individ, ti je terrorist. Edhe po thom që ka kalu ku ajo. Qëtë tu. Komu falen, në aeroport. Komu falen, që e përserite. Nuk e duron. As nuk komu ndo kur. I kemi e duron. 5 minuta, ja, ja. Dhe shti nuk kom e duru. Dhe unë ki drejtë këtësisht. Por nuk e ka, datan, vetëm pak. Rëndi e ka, rëndi e ka. Këtë popull, prej zhvillime, gjysë minuti. Ki me izolu këtë popull. A na se lojnë, se ne jojnë në më kërë një. Dhe shpak, nuk është hera por, dhe se blerim Latifi, sështë me shpak. Nuk është hera por që blerim Latifi, publikisht, televizionet, mediume, e fynë besimin islam. Jo, ja shështë fyre e gzemë, masumë. Si pas te praktikimit islamit është arabizm e terrorizm, a? Po islamit, jo terrorizm, jo shështë, nuk e thashe ato. Kushe thata unë? Islami është arabizm, është e vërtit. Nuk është terrorizm, jo terrorizm, nuk është, nuk është terrorizm. Nuk është arabizm, o, dherim. Vetëm pak, e njësa dhe përfundojmë këtë emision. A pëse sot po ditu në gjithë jemi, të janë i shpime je për balfes. Mos të marim guzimin me interpretu për fenë. Jo njerëzit të shkullu me fakultet. Zim, e ke thonë këto disa herë. Po pëse qka nga kushtoj? Mirë. Pëse qka nga kushtoj? Jo, zoti Ramici e ka fjallin blerimi me përfundu i kemi 4 minuta. Po, 1 minuta e kërë. Nuk dalë për emision e për e bën konkluzë. Urdo. Zdu me keq kuptu njeri këtu dhe gjitha të që në shofin. Po mirë. Inderu. Shumica absolute e qytetarëve të Kosovës i takojnë islamit, e praktikojnë. Për pos juve. A që është e personale, jo. E praktikojnë me shekuj. Personale mo e për veti, jo për shëshuj. E praktikojnë. Shoqëria, edhe në komunizm, po se do mas luftës, nuk e ka pengu islamin këtu. E keni gabim, shumë e keni gabim. Shteti i Kosovës, me ligjet në fuqi që ka, të lutëm, me ta përfëndim e dim, në konkluzet e kam, shteti i Kosovës, me ligjet në fuqi që ka, e diskriminon thellë islamin, edhe muslimon. Përjashtuar në dzënsëve nga për shkolla. Krejt, edhe në punësim, edhe në shkollim, edhe gjithë kundë, që do për jathom. Ti je, nuk je mislimani vërtet. Ti je konvertuar në një të krishterë të të mërshëm. Una? Dhe hiqës si musliman. Una? Falinderit. Ti e di se ka një të vërtim. Zoti është ai që manë fundë, mund të mund që të këmlam për Shqipe që... Po qysh atërë për merë një kompetenzin e zotin me më thonë më që si o muslimon për kristen? Qysh për merë një adrejt? E marë, se së më letë flasë. Qysh për merë, po ju së më letë me folë të në emisionin edhe së më. Ta bëjt flasho, ta bëjt konkluzën thashë. E praktikojnë. E praktikojnë. Ligjet e vendosër në këtë qëqëri. Praktikusive. Kanë kryon
dhe çunave në shkollë deri në klasën deri shkollë të mesme. Në ciklin e lartë në universitete nuk kanë pengesa. Unë dhash mendimi, si kurse edhe kolegu që e mbështeti, le të shkojë këtë çështje, le të trajtohet në institucionin ku merret ky vendim, dhe ne dhemi zbatuset më të mëdhet këtë vendim. Institucioni që merret ky vendim e ka formulën e nenin e vet. Dhe thot nuk guxon kur kush publikisht. Si në efekto. E pse manipulon kjo opinionin? Po, mas bonaj gare. E that njëtën. Unë thash, po ky 50 herë pe thot, mas bonaj gare. Institucioni që ka drejtën legjitime kushtetuta Kosovës, i cili është akti më i lartë juridik i vendit, në fakultetin e drejtësisë sot. I ka shumë mirë katër nene të defituara saj për këtë çështje si rrizë besimit. Te manifestimi publik i bindjeve fetare kur kush nuk guxon mu privu, as i vogël as i madh. Çka kena dilema këtu mos? Strasburg me vllaç shoe fitoi. Çe vret di, çe përgjigja jo i vret, ti po do të më ka. Minuta e fundit konkluzion. E përgjigja ju kushtetuese. Kur ja xhej argumentin, po çon Strasburg. A do më tregu ti në Strasburg është titulanda? Çka futash ti? Ku më çu? Shiko. Ku më çu tash për te Strasburgit? Batal. Ku më dërgu për te Strasburgit kur në Strasburg janë fituar probleme të tilla? Ku më dërgu? Ne zbatojmë vendimin e Strasburgut. Ju? Pra çfarë ju? Ju zbatoni kushtetutën e Kosovës vendimin e Strasburgut. Ju kushtetutë peshkelni. Kur pju mërmendja peshkelni pe përdhosni? Kur pju mërmendja kjo është kushtetuta e Kosovës? Çe parimet e ju përball kushtetutës Kosovës? E po thoj respektoj vendimin e tyre. Jo, po duam fatkeqësia më e madhe. Kemi të bëjmë një klasë politike shumë inferiore përballë besimit të tyre islam. Po nuk ka të bëjë një klasë politike. Jo, unë përgjithësi po nuk fillom atina. Unë aty japa një fillim, një këshill, mos hin fesë do ta dëmtosh personalisht dhe dëmtoj edhe veten në debatin. Se nuk kena tirur me fol për fe. Kena dietar shkollor, hoxhallor shkollum kualifikum. Ata janë superlativi i vendit tonë. E para di ti. Po, edhe e dyta. Nuk folëm për dogmën në emision. Jo, zotri. Unë të tregova. Ti gjithë emisionin e bartë vetë orientove emisionin. Ti orientove emisionin të çështesh më dhe më. Po fol për dogma. Unë tash mos si pjesë do ta shkretoj. Po nuk kemi folë për dogma. Unë tregova për parime politike. Ne nuk kemi folë. Na pra, po ti kemi marrë. Ta ndërlidhi fjalimin tonë. Tu përgjigje vazhdimisht e ligjit. Është trashëgu nga komunizmi. Regjia më bën që është krye emisioni. Ja morë të drejtën blerimit me përfundim. 20 sekonda nuk deshta në minutë, 40 sekonda pja japi. Po smuja ja. Ti pja ti po unë smuj. Që mos stupim kohë. Ta e kemë trashëgu nga komunizmi, është e vërtetë, kemë trashëgu nga komunizmi largimin e vajzave me mbules dhe luftimin e fesë. Këtë kemë trashëgu nga komunizmi. Okay. Ne apo do ta luftojmë këtë traditë. Faleminderit. Blenim. Unë mendoj se muslimanët më të mirë në botë janë kosovarët, të cilët me shekuj e kanë praktikuar islamin si bindje private, besim privat, edhe nuk kanë tentuar mja imponu tjetrit. Ta e muslimat më të mirë, të cilët nuk i pengon pse kujshi e kanë të krishterin, ortodoksin, protestantin. Këta po do një islam tjetër. Me nga pru, islamin e arabis, islamin politik, islamin e shkretines, edhe me nga ndru rrugën të në drejtë për në. Islamin më i mirë, muslimat më të mirë. Parim bjerit që kusë kërishte debati, unës për muja asë me dhonë konkluzionë të tunën, natën e mirë dhe mirë.